Vendimi për rikthimin e anijes kërkimore turke Oruç Reis në portin Antalyas u pasi një shenjë pozitive nga ana e kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis në përpjekje për të ulur tensionet me Turqinë, që filluan një muaj më parë në lidhje me kontrollin e hidrokarbureve në Mesdheun Lindor. Megjithatë, ministri i jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu deklaroi se vendi i tij nuk është tërhequr nga pretendimet për të vënë në kontroll hidrokarburet. Madje ai paraqiti një hartë të ujrave territoriale greke dhe turke në Egjeun Lindor, duke theksuar se këtë ja paraqiti edhe sekretari të shtetit Mike Pompeo. Kur ja paraqita këtë hartë Pompeos, ai më tha se e dinte situatën. Atëherë ne po presim që ata të sillen sipas kësaj situate. Çavuşoğlu theksoi se nëse Greqia nuk heq dorë nga ajo hartë, tensioni në rajon nuk do të ulet. Në një moment tensioni ekstrem me Turqinë, Greqia deklaroi një program riarmatimi dhe përforcimi të personelit ushtarak dhe blerjen e 8 avionëve Rafale, një nga asetet më të mira të aeronautikës ushtarake franceze. Lideri grek konfirmoi se përveç 8 avionëve do të merren edhe 4 anije dhe po aq helikopter. Edhe pse anije turke janë tërhequr në bazë, qeveria turke mbetet e prerë në qëndrimin ndaj Greqisë në lidhje me zonën ekskluzive ekonomike të ishullit Kastelorizo. Turqia dërgoi anijen kërkimore Oruç Reis të shoqëruar nga anijet ushtarake një muaj më parë, duke bërë që Greqia të dërgonte anijet e veta në zonë për të monitoruar punën e Turqisë.